çfarë pritet të ndodhë sot në seancën e njohur si Babale, ku tashmë prej kohë shpritet një vendim edhe për deputetin Ervin Saljani? Në fakt, ky është një proces i cili ka ngjecur, do të thoja, në gjykatën e apelit të juridiksionit përgjithshëm për shkak të shtyrjeve të një pasnjëshme të seancës, ku megjithse në fakt prej disa muajsh e caktuar data në apel nuk është mundur të zhvillohet seanca e parë për shkaqe të ndryshme, kryesisht për mungesën e avokatëve të zotit Saljani, mungesën e vetë të fundit apo avokatit të bashkëpandehurit tjetër në këtë proces, gazetarit Jetmir Oldashi, ku në fakt si zoti Saljani por dhe gazetari Oldashi janë dënuar në shkallën e parë, duke u shpallur fajtor për akuzën e kallëzimit të rrem, ndërkohë që gazetari Oldashi është dënuar me shërbim prove për deputetin Saljani. Gjykata e shkallës parë ka vendosur dënimin e tij me një vit burg. Herën e fundit seanca u shty për shkak të një vizite zyrtare parlamentare të deputetit Saljani në Indonezinë e largët. Të herë në fakt pritet zhvillohet një seancë, pasi gjykata ka marrë edhe masa duke caktuar avokat kryesisht në rast se do të kemi mungesa të tjera, po themi, të avokatëve në këtë proces. Kujtoj këtu që Saljani nuk e ka pranuar dënimin dhe akuzën e ngritur nga prokuroria për kallëzim të rren, ai vijon të qëndroj akuzës se vëllai ish ministrit të brendshëm të kohës Fatmir Xhafa, shteta si Gjeron Xhafa, ka qenë i përfshirë në trafikun e lëndëve narkotike, dhe nga ana tjetër vijon të qëndrojnë pretendimit se materiali audio e publikuar në atë kohë ka qenë një material autentik dhe jo një material i sajuar apo i fabrikuar siç pretendon prokuroria e Tiranës nga ekspertiza e kryer lidhur me atë denoncim të asaj kohë, ndërkohë që nga ankimi në apel janë tërhequr qoftë Fredi Alizoti, qoftë edhe Albert Veliu, dy personazhe të tjerë të përfshirë në çështjen Babale, të cilët gjithashtu u dënuan nga gjykata e shkallës së parë Tiranë.